Nëse ti me të vërtetë dëshiron që të shkëputesh nga droga, nga alkooli apo nga lojrat e fatit, e para që duhet të bësh është të pranosh që ke nevojë për ndihmë. E dyta është që të flasësh me familjen tënde apo me njerëzit më të afërt që ti ke, për të referuar situatën dhe për të folur praktikisht dhe shumë sinqerisht. E treta është të kontaktosh me profesionist, të kontaktosh me Teen Challenge Albania. Dhe ne do të jemi aty për të dhënë ty mundësinë, për të parë se si mund të jetë jeta jote nëse ti sot merr vendimin për të ndryshuar. Ne ti do të kesh mundësi për të takuar dhe për të folur, për të komunikuar ballë për ballë me individë të cilët e kanë përfunduar programin tek ne dhe për të parë se si jeta e tyre realisht ka ndryshuar dhe si është jeta e tyre sot. E katërta, do të japim ty mundësinë që vërtet të mund të nisësh një jetë të re dhe të kesh të gjitha instrumentat që të duhen që ti të mund të stabilizosh të ecjen tënde të re bashkë me familjen tënde në një udhëtim jetë ndryshues. E pesta, ti do të kesh mundësinë e një grupi suporti që do të jetë me ty edhe në momentet e tua më të vështira.